Nxënësit e shkollave të mesme tani kanë mundësi të bëjnë një vit këmbim studimor në Amerikë. Programi YES ju mundson nxënësve të shërbejnë si ambasador të rinj të shtetit të tyre për të promovuar gjërat e përbashkëta që dy vendet ndajnë, por edhe për të krijuar raporte që zgjasin mes familjeve dhe komunitetit. Ky program zyrtarisht ka filluar të implementohet në Maqedoninë e Veriut në vitin 2009 me shpresën për të zgjeruar komunikimin mes popullit amerikan dhe atij të Maqedonisë së Veriut. Programi gjithashtu përkrah personat me aftësi të veçanta dhe inkurajon të njëjtit të aplikojnë për të qenë pjesë e programit. Pjesë e këmbimit mund të bëhen edhe nxënësit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët mund të vinë për të kryer një vit shkollor në ndonjë nga shkollat e mesme në Maqedoninë e Veriut. Rina, na trego pak më tepër çfarë është YES programi? Po, YES programi, ose ndryshe thënë Youth Exchange and Study, është program këmbimore që dërgon 20 nxënës nga shkollat e mesme çdo vit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është aspekti kulturor dhe akademik, pra nxënësit të cilët ju ofrohet kjo bursë, ju lejohet që të jetojnë dhe të mësojnë në shkollë amerikane për 9 muaj dhe njëkohësisht jetojnë me familje njëkohëqire në Amerikë dhe shohin se si funksionon kultura amerikane. 20 nxënës janë shumë, arrini t'i gjeni gjithmonë, që sa vite je ti e njoftuar me këtë program? Po, gjithmonë numri zakonisht shkon në rritje, çdo vit mundohemi që ta rrisim numrin, edhe ky program çdo herë i sjell të 20 nxënësit këtu në Maqedoni dhe gjithmonë janë shumë të motivuar, kalojnë një kohë shumë të bukur atje edhe mësojnë shumë gjëra dhe e kthejnë diturinë e tyre në vendin se ku jetojnë. Më trego pak më tepër për gjithë ata nxënës që janë të interesuar dhe duan ndoshta ta aplikojnë, çfarë ofron ky program dhe cilat janë kushtet për të aplikuar? Po, vetë programi është bursë, e cila jep bursë mujore, i ofron gjitha shpenzimet e transportit, gjithashtu edhe bursa gjysmëvjetorale, po edhe jep edhe fonde për nxënësit të cilët kthehen që pastaj të implementojnë projektet e tyre, po personat që janë eligibil për këtë program duhet jenë patjetër nxënës të shkollave të mesme në vit të parë dhe vit të dytë, dinë të kenë njohuri në gjuhën angleze, të kenë nota mbi mesataren, do me thënë mesatarja është nota 3, po të jenë nxënës aktiv, të jenë persona aktiv në shoqëri dhe të jenë të lindur prej vitit 2006 deri 2008. Personat cilët e marrin këtë bursë, gjitha shpenzimet janë të ofruar vetë programi është i financuar nga Departamenti i Shtetit Amerikan dhe çdo shpenzim që kanë për aspekt të jetesës është i përfshirë në bursën. Deri kur munden të aplikojnë realisht, sa kohë është i hapur procesi aplikimit dhe këta që aplikojnë tani, kur do të ikin në Amerikë nëse fitojnë këtë bursë? Aplikimi është i hapur filloi prej 1 shtator, po aplikimi afati skadon në 31 tetor. Do me thënë është faza e parë, programi ka 3 faza. Faza e parë është gjithsesisht më e lehtë, po sa vjen bëhet faza e dytë nënkupton që duhet të shkruan edhe ese, dhe faza e tretë është një intervistë. Po personat cilët e kalojnë me sukses gjitha këto faza, e kalojnë dhe arrin që të bëhen finalist, shkojnë në Amerikë gushtin që vjen. Do me thënë vitin tjetër. Tregon pak sa ka interesim dhe sa realisht këta nxënës janë të interesuar, sidomos nga Maqedonia e Veriut, të shkojnë në Amerikë. Interesimi është gjithmonë i lartë, po duhet të them që e shohin se vetë moshatarët e tyre aplikojnë. Gjithashtu ne kemi edhe rrjete sociale në të cilat ne ofrojmë që personat të cilët ndoshta edhe nuk duan që t'ikin, po duan të jenë aktiv në shoqërinë e tyre, mundet bëhen vullnetar, do me thënë të bëjnë projekte në bazë vullnetare dhe këto projekte financohen, mundet që të bëjnë partneritet, kolaborim me organizatën tonë. Po në përgjithësi edhe paraprakisht kërkojmë nxënës të cilët janë aktiv, i adresojnë problemet shoqërore, mundohen që bëjmë përmirësimin e shoqërisë dhe kështu me radhë. Përmende pak fazat e aplikimit, po sa mendon që janë të vështira për nxënësit ose sa e vështirë është që të kalojnë në një proces të tillë?
Procesi është shumë mirë i organizuar, nuk duhet frikson se gjithçka gjatë aplikimit janë treguara hapat të cilat duhet të ndërmarrin, çfarë duhet se cilat skripta ju duhet sa i përket notave, certifikatave të cilat i kanë fituar në pjesëmarrje në për kurse, në për evenimente, dhe besoj që vetë aplikimi është online, ka hapa shumë qartë sa po të hapet një account në linkun, mundet që në ato hapa ta gjejnë veten shumë lehtë se është shumë mirë i organizuar. Gjithashtu doja edhe ta apeloj që ta ndjekin faqen tonë në Instagram, Yes Alumni Macedonia, dhe aty mund vjen më shumë informacione rreth aplikimit, vetë ka postime të cilat dërgojnë direkt në linkun, ku mund ta bëjnë edhe ta fillojnë aplikimin. Sa realisht prindrit janë të gatshëm ose kanë frikë ose jo se ku po i dërgojnë fëmijët e tyre? Po, frika ekziston, nuk them që jo, po në përgjithësi ne jemi program dhe organizat shumë serioze, deri tani nuk kemi pasur asnjëherë ndonjë problem as me nxënësit këtu, sepse kemi edhe programe cila sjell amerikanët në Macedoni çdo vit, nga 4 nxënës, 5 nxënës, po edhe nxënësit tanë që shkojnë në Amerikë nuk kanë hasur asnjë lloj problemi, qoftë nga ana financiare, qoftë nga ana shoqërore, gjithmonë kanë pasur mbështetjen maksimale nga vetë departamenti i shtetit, nga vetë zyra jonë në Washington DC, po edhe zyra jonë lokale këtu në Maqedoni. Në përgjithësi, eksperienca e këtyre nxënësve nga ajo që të kanë treguar edhe nga ajo që e ndajnë me juve kur kthehen? Po, nxënësit atje jetojnë me familje, po besoni që familjet atje i mirëpresin shumë mirë, bëhen familje të dyta për ta dhe unë kam qenë vetë alumni e programës dhe jam akoma në kontakt me familjen time në Amerikë dhe nuk kam hasur ndonjëherë dëgjoj person që ka pasur ndonjë eksperiencë të keqe, pasi që vetë familjet janë të zgjedhura, kalojnë në proces eliminimi, do më thënë i intervistojnë, i shohin se sa interesim kanë që të kujdesen për një pjesëtar tjetër në familjen e tyre, qoftë nga një shtet tjetër që ndoshta edhe s'kanë qenë asnjëherë në atë shtet, po gjithsesi janë shumë të hapura për eksperienca të reja me nxënës kombimor. Sa ju ofroni ndihmë gjatë aplikimit këtyre nxënësve? Ne ofrojmë ndihmë maksimale, pra jemi gjithmonë të hapur për çfarëdo lloj pyetje që kanë. Vetë faza e parë është online, po ne jemi gjithmonë në dispozicion, qoftë në email, qoftë në aspekt, mund të na japi një telefonat, po fazat tjera bëhen ne jemi atje vëzhgues, shohim se sa janë të sinqertë gjatë shkrimit të tyre të eseve, pra bëhet vetë aplikimi është njëkohësisht edhe i vëzhguar, po njëkohësisht është edhe i mbështetur nga ana jonë, që të bëhet një zgjedhje e drejtë e aplikantëve. Në çfarë vendi mund ta gjejnë linkun ose ku duhet ta aplikojnë për gjithë ata që duan të shkojnë tani dhe të shohin kushtet edhe gjithçka tjetër? Po, linkun e gjeni gjithandej edhe në rrjetet tona sociale, po edhe në website, po edhe në website-in ton lokal, po edhe atë global që është në Amerikë. Dhe mund ta gjeni edhe në ambasadat e kështu me radhë. Domethënë është nga do, po më së shumti që do e rekomandoja janë rrjetet tona sociale. Më trego ku ke marrë informatat e para për këtë program? Për programin personalisht kam dëgjuar në shkollë, në atë kohë u prezantoj ke përmes rrjeteve sociale edhe përmes arsimtarëve dhe profesorëve të gjuhës angleze. Seleksionimi bëhej për çdo qytet, kam marrë pjesë në testin që është marrë në qytetin tim ku manov, pastaj kam vazhduar me faza të tjera këtu në Shkop. Sa ka qenë sfiduese për ty, ti bindësh prindrit që është diçka që ja vlen, duke pasur parasysh që je edhe vajzë dhe ne i dim sfidat me të cilat vajzat ballafaqohen këtu te ne. Ka qenë pak sfiduese në vetvete, mirë po si procedurë ka shkuar shumë mirë me prindrit për shkak që American Councils angazhohen personalisht edhe me prindrit për të siguruar që është një program i sigurt, ka mbrapa departamentin e Shtetit Amerikan, ambasadën amerikane dhe kështu me radhë. Procesi aplikimit, sa i vështirë ka qenë për ty duke pasur parasysh që shumë nxënës stepen ndonjëherë thjesht për shkak të procesit të aplikimit?
Faza parë ka qenë shumë e përgjithshme, edhe kena shku bashkë me shoqe që e ka bërë shumë atlet procedurën fillim. Pastaj vazhdon bëhet pak më e vështirë se çfarë edhe Rina, mirë po hap pas hapi deri tek intervista është në rregull. Intervista është pjesa që është pak më e vështirë, mirë po nëse bashkë me pjesëtarët American Council kena arrit me përpunu shumë mirë intervistën. Çfarë mendon që duhet të ketë një nxënës në vetvete për të qenë ose të plotësoj kushtet për të aplikuar për këtë bursë? Njëra dhe prej fazave të aplikimit është një esej ku bëhen disa pyetje si do të reagoje në për raste të veçanta. Prej kësaj mendoj që duhet me qenë shumë tolerant, me pas një mendje të hapur për shkak që do të ballafaqohen me shumë kultura ndryshme në të njëjtën kohë dhe të jenë fleksibil të përshtatet ndryshimeve të një jete të re me një kulturë të re. E prisje ta fitojë bursën? Nuk e kam prit, po jam shumë e fat që e kam fituar edhe mas shumti për atë pjesën që kur jemi kthy, kemi tash një komunitet shumë të madh bashkë me alumna të tjerë që bëjmë projekte ndryshme edhe angazhohemi për sana që na interesojnë neve edhe që jemi pasionant për këtë temë. Të shkojmë në Amerikë, kur ke shkuar për herë të parë, cila ishte më mirë thënë përshtypja jote e parë kur mbrine atje? Qyteti i parë, se vendi i parë që e kam vizitu, ka qenë Washington DC, ka qenë një qytet shumë i madh dhe vend i madh. Mirë po kemi shku si grup. Përshtypja e parë është tek moti, ju them gjithëve këto, sepse është shumë moti më i lagsh se këto. Mirë po në baza tjera ka qenë shumë eksperiencë mirë. Doke shumë ai vogël, për shkak se është një vend vërtet shumë i madh. Nëse flasim kur kam shku në Missouri, shtetin ku kam jetu një vjet, atëherë jam njoftu me familjen paraprakisht me familjen ku kam pas me qëndru, edhe kanë qenë shumë mikpritës. Më trego pak për atë raportin tënd me familjen, sepse kam përshtypjen edhe kjo është një gjë që për cilën kanë dyshime njerëzit ose nxënësit vetë kur aplikojnë. Yes programi bën një punë shumë të mirë me i përshtat nxënësit me familje që ku do të shkojnë. Për shembull, unë kam një background në shkollë të mesme të mjekësisë, ata kanë gjetë një nën që punon në spital, që ka vajza, e kanë përshtat në kuptimin që për më ndjej ma lehtë edhe për më përshtat ma lehtë. Unë me familjen jam shumë e lidhtë, flasim akoma, edhe kam pas një marrëdhënie shumë të mirë. Çfarë për procesin e edukimit, sa u përshtate atje realisht, sepse edhe kjo është një gjë që ndoshta kanë dyshime. Nxënësit tonë nuk kanë problem zakonisht më përshtat në sistemin e edukimit atje, për shkak që shumë i përshtatshëm dhe shumë është më i mirë për nxënësin, për studentin. Unë kam qenë me një shkollë IB School që i ka përgatit nxënësit për fakultet, për shkollë të lartë. Ka qenë pak e vështirë në fillim për shkak që kam arrit më vonë prej kur ka filluar mësimi, mirë po gradualisht ja kam arrit të jam një ritëm me ndjetë nxënësit tjera atë. Çfarë do ju kishe thënë atyre që duan këtë vit të aplikojnë për YES programin? Unë gjithmonë ja rekomandoj gjithë nxënësve që i takoj, sepse është shumë një eksperiencë shumë e mirë dhe shumë fiton nga eksperienca, për shkak që momentin kur kthehesh nuk je personi i njëjtë nga ai që ke shku, për shkak që ke një mendje më të hapur, i kupton gjërat më ndryshe dhe je shumë më produktiv për komunitetin tënd ku jeton. Çfarë mendon që është ai e the që ka një kontribut për komunitetin ku jeton kur kthehesh, po ke përjetuar ndoshta një ashtu si thon, depresion pas ardhjes këtu, sepse është një ndryshim ambienti? Ne i thojmë reverse cultural shock, një shok kultural kur kthehemi prapë, për shkak që ti nuk e mendon se ke më kthy prapë edhe ke më vazhdu jetën në mënyrë që ke lënë. E kam përjetu, po komuniteti YES alumni na kanë ndihmuar shumë me kalu këtë fazë, për shkak që sheh edhe njerëz tjerë që po kalojnë në të njëjtat vështirësi. Dhe gradualisht prapë ambientohesh normal. Hi, my name's Lane Stanley. I'm from South Carolina, and I'm a student on the YES Abroad program to Macedonia. Can you tell us more about this program? So this program brings students from the United States and sends them to a multitude of countries. There are, I believe, this year 60 students total, and they go to countries like Thailand, Jordan, Macedonia, Bulgaria, and many others, and it's very cool. It's to help us share our culture and also learn about other cultures around the world. Why did you pick Macedonia, or it wasn't your choice? So the State Department has other programs such as CBYX, which goes to Germany, and when I was deciding, I initially learned about CBYX, but I thought, I want to learn most, because why I chose the program is I wanted to learn as much as I can about a different culture. And
the countries on the Yes Abroad program, like Jordan and Macedonia and Bulgaria and Thailand, their cultures are so different from those in the United States. Like in the United States, we have hamburgers, which are from Germany and stuff like that. And many Germans helped settle the United States, so our cultures aren't quite as different. And so that's why I chose the Yes Abroad program. What about your experience when you came here? Is it like you were imagining it will be? Some things yes, some things no. So I was told, we'll drink a lot of coffee when we got here, and definitely drinking a lot of coffee. But many things I wasn't expecting, like in the language, the free word order, and how certain words, in English we have multiple words for one thing, whereas here you have one word that means multiple things. And it's just very cool. So it's not quite what I was expecting, but it's very fun, very cool. What is one thing that you really like about North Macedonia, and what's one thing that you maybe don't really like? I really like Turkish coffee. It's very good, very good. I like it. One thing I probably don't like. Ooh, that's hard. Everything's just been so fun while I've been here. Lack of AC, I would say. I'm used to central heating and air, but it's just something to get used to. What about the school you are at? Because I'm assuming that you are learning in one of the high schools here, right? Yes. What's your experience there, and did they welcome you? They've been very friendly, very, very kind. They're all interested to talk to me and practice their English and also teach me Macedonian. And so it's been very fun, and they've been very friendly. What about the educational system? Because I know that it's not the same in US and here. What about that? So one of the big differences that I initially noticed was in America, the school provides a list of courses, you select the courses you want, and then they create a schedule for you accordingly. So if you go to a class and there's someone that you've seen in one of your other classes, it's purely coincidental. Whereas here they have, I guess, cohorts, where it's like you get assigned with students and you move from class to class, which I think is really cool because you get almost camaraderie with your class. You all move together and help each other, I think it's cool. Is it hard for you, or the applying process, is it hard for students in US to apply for YES program? I would say it's selective, but I wouldn't say like it was hard to apply. You had to write several essays, but then it's up to them. So while they are very selective, it's not like a challenge to go through the application process. What about the host family? That was very kind, very fun. My host sister is so cute. She's 6 years old. It's very fun. They're very welcoming. I'm assuming you speak English with her, because every kid in North Macedonia speaks English now. Yes. I'm very surprised how well she speaks English and how many people in Macedonia speak English. It's very impressive. What about other friends here? Have you met other people? And what's your impression when you meet other people here? So I've made a few friends, and they're very cool. They want to show me around the city, show me a record, teach me the buses and all the different coffee places you can go. So the people here are very kind, very kind. My name is Rachel Smith. I'm 18. I'm from Salem, Virginia, and I am an exchange student with YES Abroad in North Macedonia. Why did you decide to apply for the YES program? Well, YES Abroad is very focused on being a part of the community, like community service. They have a capstone project. You go to a local family and school, and I think that's a really cool experience, and not a lot of other exchange programs have the community aspect to it. Why did you choose North Macedonia? Well, so a lot of the YES countries, they're not super, I guess, touristy. Like there's like Morocco and Thailand, and while they're not the most well-known countries, like a lot of people still know about them. A lot of people go there for their vacations. In Macedonia, I didn't know anyone in my home city that had been to North Macedonia. So I was like, why not? I'll be the first. And I looked it up on Google Images, and it looked so cool. So I just kind of went for it. What's your experience here? What's the one thing that maybe got your attention when you arrived here? Well, I noticed that everyone is just so relaxed and friendly. Like as soon as I got into my host's house, I guess, my host family's house, they were like, oh, come sit down with us. We can watch TV and we can go out later. And they're just so friendly and welcoming. And that is amazing.
How's your relationship with them? It's really good. My host parents and my host grandma are all super nice. My host grandma is an amazing cook. And the host sisters, I've been out with them, and they're really excited to show me around the city, and we're cool, yeah. Is the language a barrier? With my host sisters, no, because all the young people have amazing English here. But with my host grandma and my host dad, it is a little bit of a barrier. But then you can also make that into something good, like a way to motivate yourself to learn it. So yes, it's a barrier, but then also it's a good thing. I always ask students that come to North Macedonia, what's one thing that you really like and what's one thing that you maybe don't really like about this place, this country? Ooh, okay. One thing I really like, I guess, probably just the welcoming culture, and like everyone always goes to get coffee, and that's not something you do in America. Like you get your Starbucks in a cup and you go back to your car, and you don't have time to sit down and really socialize with your friends and family. And so I really like that in Macedonia. And one thing I don't like, oh gosh. You can be honest. Oh, but the thing is, like, the only things that I maybe don't like, it's not that I don't like them, I'm just not used to them. Maybe, probably just how late everyone goes to bed. Maybe that's just my host family, but I'm an early sleeper, and they like to go out and stay out late and everything, and it's just something I have to get used to. But yeah, I mean, it's a good part, though. Like, it's part of the social culture, which I like. So, what about the school you're studying at? Has it been easy for you to socialize there and to meet new friends? yeah, I've only had like a day and a half of school so far, so I'm still kind of getting in there. But everyone has been super friendly. They want to know about me, about America, and yeah. What's one thing that you were expecting to be different maybe, and you came here and it is different? Ooh, that's a hard one, because I tried to come here with no expectations. I'd say maybe I expected to have a harder time adjusting, because everyone here is just so welcoming. Like, that's a big thing for me. Like, it's just so easy to just start having a routine and everything. And that's not something about the country itself, but more about me. It was kind of like, wow, like, I can just kind of go on the bus and be like a part of my host family so easily. What about your family in the US? Was it hard to convince them that you want to do this? A little bit, because I'm a gap year student, so they were kind of like, Rachel, go to college. And I was like, I want to study abroad. And they were kind of like, But then we looked into the program, and it's a good program. So then they said yes pretty easily. Was the application, the process of applying to this program hard for you, or was it easy? I wouldn't say it's hard. It just takes a lot of time and thought. And then once you start applying, if you think about the questions and you really try, you take your time and you show like your true self in the application, then it's not easy, but then it's doable. Okay, have a good time in North Macedonia. We are going to be around so we can maybe meet again. Thank you.